Burgim të përhiqëm për Arben Frokun ka kërkuar prokuroria gjykatës së krimeve të rënda, seancën e parafundit të një procesi, i cili ka më shumë se një vit në gjykim. Mbi 2 orë konkluzione të përmbledhura në më shumë se 70 faqe, janë lexuar përpara trupit gjykues dhe avokatëve mbrojtës në prezencë të familjarëve të pandehurit. Arben Froku ka refuzuar pjesëmarrjen e tij në këtë seancë, duke shënuar mungesën e parë fizike në sallën e gjykimit që prej nisjes së procesit. Prokurorët kërkuan që i pandehurit duhet të vuajë dënimin në një burg të sigurisë së lartë për shkak të rrezikshmërisë së lartë shoqërore. Në konkluzionet përfundimtare, prokurorët kanë argumentuar dëshmi, prova dhe fakte që lidhin të pandehurin me vrasjen e Dritan Lamajt, ish komisarit të policisë, i vrarë në shkurt të vitit 2013, 100 metra larg shtëpisë së tij. Sipas prokurorëve, dëshmitar okular kanë parë të pandehurin të qëllojë mbi Dritan Lamajt, ndërsa ishte i shoqëruar nga 2 persona të maskuar në mjetin e tij. Një seancë përpara se të mbrohet, avokatët mbrojtës deklaruan se dëshmitari i mbrojtur është paguar për të dhënë këtë dëshmi. I dëshmitari mbrojtur me identitet të rrem, por që në fakt identiteti i tij u bë publik, u dekonspirua, gjykata vazhdoi, ka bërë një shkelje shumë të rëndë procedurale gjykata. Ky është një dëshmitar i paguar për këtë punë, i cili shkëputi marrëdhëniet me shërbimin e me. Keni prova që është i paguar? Patjetër. Në konkluzionin e akuzës u mësua se dëshmitari Arben Doka ka qenë pjesë e fushatës në 2009-ën me të pandehurin Froku. Gjithë konkluzionet që ose ndoqet ishin pjellë e fantazisë prokurorisë, po nuk ishte asnjë referencë në provat. Rasti i vrasjes komisarit është vërtet shumë i rëndë, por i akuzuari, i mbrojtur i prendesh, nuk ka lidhje me ngjarjen. Pas vrasjes, prokurorët thanë se i pandehurin ndërsa largohej drejt Greqisë, ka urdhëruar në telefon njerëzit e tij të festojnë me 14 shishe xhek, po aq plumba, sa u qellua dhe mbi komisar Dritan Lamajt. Në datën 1 prill, radhën për të mbrojtur e ka i pandehuri. Arben Froku nuk e ka pranuar akuzën, ndërsa ka deklaruar se ditën e ngjarjes ai ishte në kapshtic, pasi po shkonte në Greqi. Për të rrëzuar këtë alibi, gjykata bëri edhe eksperimentin për të vërtetuar se sa orë duhet të mbërrish në pikën e kalimit kufitar nga shtëpia e Dritan Lamajt.